Një person mbeti i plagosur rënd këtë të premte si pasojë një aksidenti rrugor të ndodhur në superstradën Lejë Shkodër. Aksidenti ndodhi në afërsi të fshatit Balldre, ku një automjet tip Ford Strad u përplas me një motor e më pas me një makinë tip Smart. Nga goditja mori plak të shumta drejtuesi i motorit, i cili u transportua me urgjencë në gjendje kritike për jetën drejt Spitalit të Traumës në Tiranë. Si rrjedhoje përplasjes, u bllokua edhe trafiku, duke shkaktuar radhë të gjata mjetesh.